Përshëndetje nxënës të klasës së 6, jemi së bashku për të zhvilluar sot një temë shumë interesante si metodat dhe mjetet e kërkimit gjeografik. Sot do të mësojmë më shumë edhe për rolin e gjeografit. Si në çdo mësim tjetër, edhe mësimi i ditës sot me sigurisht që ka disa fjalë kyç dhe ato janë: gjeograf, mjetet e gjeografit, metodat e studimit gjeografik, GIS dhe ajo që ne themi që është gjuha e gjeografisht, pikërisht harta. Në një foto të prezantuar është një mjedis i gjelbër pranë brigjeve të një lumi që rrjedh lirshëm aty. Nëse një urbanist do ta shikonte këtë mjedis, do të mendonte se si do të ndërhynte për të ndërtuar aty rrugë, për ta bërë më të aksesueshme për banorët e zonës apo për turistë ndryshëm që mund t'i ofronte. Një ndërtues do të merrte përsipër të mendonte dhe do të vepronte nëse do t'i lejohej të ndërtonte aty ndërtesa shumë kaqe për të pasur sa më shumë të ardhurë për të shtuar fluksin e turistëve në zonë. Ndërsa një gjeograf, ai është unik në fakt në mendime, ai mendon ndryshe. Ai do të studionte të gjitha mundësitë që ky peizazh apo ky mjedis ofron, do të studionte kufizimet që vetë mjedisi nuk t'i lejon dhe do të mendonte dhe do të vepronte për të gjetur mënyrën më të përshtatshme për zhvillimin e këtij rajoni. Sigurisht që gjeografi në punën e vetë duhet të mbështetet dhe ka disa mjete dhe metoda të cilët e bëjnë atë të suksesshëm në realizimin e detyrave të veta. Kemi thënë që gjeografia është një shkencë dhe është një shkencë e cila synon të gjejë mënyrat e përmirësimit të bashkëveprimit midis njeriu dhe mjedisit, pra ta zhvilloj mjedisin, por pa dëmtuar elementet e natyrës. Në ditët e sotme, studimet gjeografike kanë një rëndësi të veçantë për zgjidhjen e problematikave të ndryshme. Pra nuk mbështeten thjesht tek ajo kur në të kaluarën flitej për formën dhe për masat e tokës. Sot, gjeografia shkon më tej, shkon në problemet globale, siç mund të jetë paqja ndërkombëtare, zhvillimi i ekonomisë, shkëmbime tregtare dhe kulturore, mbrojtja e mjedisit dhe në fushat të tjera ku gjeografia ndërhyn për të dhënë mendimin e vetë në zhvillimin e shkencave të tjera. Sot, gjeografët dhe shkenca e gjeografisë përdorin mjete të ndryshme të shumta për realizimin dhe funksionimin më mirë të detyrës së tyre. Ata fillojnë me vëzhgimet e drejt për drejta në teren, që mund të jenë format të ndryshme si për shembul ne bëjmë ekskursione dhe vëzhgojmë drejt për së drejti, deri tek përdorimi aparaturave apo i teknologjive më të zhvilluara. Metodat dhe mjetet që përdorin gjeografët. Ju thash pak më përpara të dashur nxënës që në qoftë se ne kemi gjuhën për të komunikuar me të tjerët, gjeografia komunikon me ne nëpërmjet hartave. Dhe pa dyshim, hartat janë mjeti më i përdorshëm për sa i përket fushës së gjeografisë. Nëse në kohët e shkuara hartat punoheshin me dorë dhe me një shkrim të lirë mbi to, sot nëpërmjet zhvillimit të shkencës dhe teknologjisë, nëpërmjet sistemeve të zhvilluara, mund të kemi harta që përpilohen me një saktësi shumë të madhe, siç janë hartat që zhvillohen nëpërmjet sistemit të informaticimit të gjeografisë, pra GIS. Me anë të këtij sistemi, relievet apo mjediset e ndryshme jepen me një rregullsi dhe me një saktësi shumë të madhe. Përpunohen në kompjutera dhe pastaj printohen dhe vijnë në shfrytëzimin ton. Ne mund t'i gjejmë këto harta dhe t'i përdorim për fushat të caktuara të studimit ton, nëse ato mund t'jen harta të karakterit fizik, pra që paraqesin relievin dhe format e tij, apo harta tematike të cilat kanë tematika të ndryshme. Fatmirësisht edhe në vendin ton, sistemi GIS realizohet dhe hartat në vendin ton tashmë mund t'i kemi në përmjet interpretimit dhe përpilimit të sistemit GIS. Hartat mund të jenë edhe specifike dhe ato mund të ndihmojnë për shembull nëse një rajon është i prekur shumë nga përmbytjet, apo për zhvillimin e urbanistikës, apo rrugët e ndryshme të zhvillimit të ekonomisë. Pra në varësi të studimit mund të përdorim harta me tematika të ndryshme. Metodat e kërkimit gjeografik janë të shumëllojshme dhe secila prej tyre ka rëndësinë e vet. Pak më përpara unë thashë një gjeograf vëzhgon ose gjeografët vëzhgojnë. Dhe pikërisht metoda e vrojtimit është metoda e parë dhe kyç për sa i përket të mësuarit të gjeografisë apo të studiuarit të gjeografisë. Pas vrojtimit, gjeografi eksperimenton. Eksperimenton sepse
përpara se të ndodhë një fenomen, ai mund të ndihmojë se si mund të merren masa gjatë një fenomeni të caktuar. Si për shembull, mund të jetë gjatë lëkundjeve që vijnë nga lëvizjet sizmike të tokës. Metoda e krahasimit dhe metoda statistikore. Do t'i shohim metodat një e nga një. Ndalemi tek metoda e vrojtimit dhe ja ku kemi një personazh i cili mund të jetë fare mirë një gjeograf, i cili ka dalë për të vëzhguar nga afër një peizazh natyror, në rastin konkret një liçen në një zonë të lartë malore. Vrojtimi që një gjeograf mund të bëjë, mund të jetë një vrojtim i drejtpërdrejt, si në rastin konkret, apo me anë të një teleskopi duke e vrojtuar hapësirën ujore, por mund të jetë edhe jo i drejtpërdrejt, duke përdorur pajisje të teknologjisë ndryshme, duke u mbështetur në harta gjeografike, në atlaset e ndryshme, apo videove apo dokumentarëve të ndryshme të cilët mund të realizohen me qëllim studimi të gjeografëve. Metoda eksperimentale, nga vetë emri kuptojmë që gjeografi nëpërmjet kësaj metode eksperimenton. Në foton e prezantuar kemi eksperimentin e bërë në një laborator gjeografik për krijimin e rreshjeve, për të parë se si rreshjet krijohen, intensitetin e tyre, pasojat që mund të ketë në një mjedis në varësi të sasisë së rreshjeve apo të intensitetit. Pra, në laboratorët e gjeografisë eksperimentohen fenomene të cilat na tregojnë se çfarë ndikimi do të kenë këto fenomene në realitet. Apo dhe në foton tjetër ku kemi rëshitjen e dherave, pra po eksperimentohet rëshitja e dherave, çfarë pasojash mund të ketë intensiteti i tyre dhe çfarë masash duhet të ndërmarrin njerëzit për të shmangur apo për të dobësuar pasojat që mund të vinë tek njeriu. Metoda e krahasimit është një metodë shumë e rëndësishme për sa i përket studimeve gjeografike. Nëpërmjet shifrave të periudhave të ndryshme kohore apo të vendeve dhe hapësirave të ndryshme, gjeografët krahasojnë fenomene të ndryshme se si ka ndikuar dhe se çfarë rezultate ka arritur si pasojë e këtyre fenomeneve. Për shembull, fotoja prezanton piramidën e popullsisë sipas regjistrimeve të vitit 1979, 1989, 2001 dhe 2011. Nëpërmjet këtyre pamjeve ne mund të krahasojmë se si ka ndryshuar piramida e popullsisë, e cila përfshin meshkujt dhe femrat, ku me ngjyrën e kuqe kemi pjesën e meshkujve dhe me të verdhë femrat. Dhe shojmë se si ka ndryshuar përqindja e këtyre gjinive në periudha të ndryshme. Pra krahasojmë ecurinë e elementeve të ndryshme në rastin konkret të piramidës së popullsisë. Pasi gjeografi ka bërë gjithë të punë, ka vrojtuar, ka bërë eksperimente, ka krahasuar, sigurisht që ai do të nxjerrë rezultate dhe metoda statistikore është ajo e cila bazohet në nxjerrjen e të dhënave dhe përfundimeve, duke realizuar tabela apo duke realizuar grafik të ndryshëm të cilët ju duhen atyre për të udhëzuar qoftë qeveritë e vendeve të ndryshme, pushtetarët lokal, për të marrë masa për zhvillimin e popullsisë në një territor të caktuar apo për një fenomen tjetër. Për shembull, në grafikun e prezantuar, është popullsia e Shqipërisë në vite të ndryshme, që nga viti 2011 deri në vitin 2017. Duke parë këtë ecuri të shtimit të popullsisë, ata propozojnë zgjidhje se çfarë politikash duhet të ndërmarrin qeveritarët e një vendi të caktuar. Si që thash, gjeografi është unik, a i shkon vetë në teren për të kuptuar se çfarë është duke ndodhur, çfarë ka ndikuar në këtë dukuri apo në këtë fenomen që po ndodh, dhe sigurisht që ndihmon njerëzit për të gjetur mënyrat më të mira për ta organizuar jetën. Dhe për t'i ofruar atyre zgjidhje sa më të mira për zhvillimet në të ardhmen. Ja ku kemi një gjeografe e cila ka vizituar vetë nga afër Antarktidën dhe madje është bërë iniciatore e fushatave për ta vizituar atë edhe shumë student të gjeografisë. Nuk mund të mendohet gjeografi brenda mureve vetëm të një laboratori gjeografik. Puna në teren zë një vend shumë të rëndësishëm për sa i përket rolit të gjeografit, madje gjeografi nuk studion vetëm. A i shkon, vrojton, vëzhgon dhe studion si një grup i mirë organizuar, sepse i duhet të ndaj mendime, të diskutoj, të interpretoj dhe sigurisht të propozoj zgjidhjen më të mirë me njëri tjetrin, për t'ja ofruar atyre vendeve të ndryshme.
Ky grup gjeografësh, I cili studion fenomene të ndryshme në fakt që ndodhin në botë, në rastin konkret këtu jemi duke studiuar veprimtarina kullnajore apo format e ndryshme të relievit malor, I duhet të jenë më shumë se një për të pasur një mendje më të mirë dhe një mendim më të forcuar për sa I përket rastit që ata po studiojnë. I dashur nxënës dhe të dashur nxënës, unë ju thash që gjeografi është unik dhe këtë dashurim për gjeografin dua shumë që t'u afus edhe juve që ju në jetën tuaj të përditshme ta shikoni botën me sytë e gjeografit. Dhe më konkretisht kam zgjedhur një klasë për ju, e cila ka si pamje të saj ose fasadën e saj e ka në formën e një harte, pra ka një hartë të pikturuar, ku tregon që duhet të futesh thellë në botën e gjeografit për të ofruar zgjidhje të ndryshme për një të ardhme më të mirë për njerëzimin. Dhe kam zgjedhur për detyrë dhe kam shumë dëshirë që ju ta realizoni për disa minuta të bëheni gjeograf. Të identifikoni një çështje shqetësuese pranë vendbanimit tuaj dhe dua si një gjeograf të përshkruani hapat që do të çojnë në zgjidhjen e këtij problemi. Pra juve ju duhet të vëzhgoni, të regjistroni ngjarjen, ta interpretoni dhe të nxirrni përfundime rreth kësaj situate, por çfarë është më e rëndësishmja, të propozoni zgjidhje për të. Por mos harroni, mos u bëni gjeograf vetëm për disa minuta. Përpiquni të jeni gjeograf në pjesën më të madhe të ditës tuaj. Faleminderit të dashur nxënës dhe shihemi në mësimet e tjera.